Ai është shtytësi kryesor ku unë jam sot. Do më thonë pa ato, se pa miratimin e tina, nuk me në ishë kisha mujtë me bo diçka. Po ma shumë e dëgjete, sepse ka vendimet më duara. Nëse quen dhe e bojnë diçka në krye vete, ose nuk e pysin antarin kryesor të shpis realisht, atëherë besoj që kanë me pas edhe probleme. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, faleminderit. Shumë mirë. Prekajt për ardhjen? Preferizojt. Preferizojt. Apo non? Jo, për momentin. Çka merresh? Me fakultetin. Me fakultetin. Çish po të fakultet? Shumë mirë. Çka po studioni? Jurisprudencën. Jurisprudencën. A është kjo person që e ke ndruar çfarë? Për afërsisht po. Cila ka qenë ajo ëndra që ti ke pasur dëshirë ta kesh në të ardhmen? Po është kjo dhe të studioj edhe për gjuhën angleze. Po, ka shumë benefite, ka përparësi nëse e din gjuhën angleze, ke rrugë më të hapura, dhe më thonë, sa ma shumë dish gjuhë se diçka tjetër që i lidhet me profesionet ndryshme, është ka përparësi. A më të konë, sot femra, në këtë kohë po jetojmë, sa është zaj fuqishëm? Po tash, varët, si cili duhet me ngritë zërin për vete, për drejtat e veta, për drejtat elementore, cilat i përkasin asë e femre, nuk mundem me folim për gjithësi, se si cila femër ka jetë ndryshme, familjet ndryshme, edukat ndryshme, mendoj që më smirë është me ju përshtatë si cili vetës e vetë. Ju sigurisht që një single, apo? Jo, jam e martuar. A jeni martuar, më parë, sa rritë dukush? Falem derit. Keni fmi? Po, tre fmi. Mirë qatë. Si një njëftuar me bashkëshortin të anë? Kam punuar me kunetet e mi, pas ta e ta më kanë njëftuar me bashkëshortin të, me vlaun e tyre. Një orë në më mirë, kështu. Se pas te një ojtë, aja matë mira kur njështë edhe me familje dhe kështu pak më ndryshu se? Po, nuk po e di. Në rastin të më ka qenë për parësi, që i kam njëft, po ta zhvarët, si cili pësoj që i përshtatët me partnerin e vetë, e gjenë partnerin e vetë në kohën e duhur, dhe më thonë, mjafton një sjellje edhe një sjellje e mirë normal, edhe diçka që duhet normal me lëshupe, me kuptu një tjetërin, e gjitha ato gjanat që shkojnë mes një qifti. A sot, sa për shkojpe në mës veti një qift? Nuk i di, edhe unë pak jam të kushtot ma i rëndë, po besoj që i bi pishman, ose i bjën partneri pishman, ose këtë dëmëllën këtë gjana shkojnë bashkëpune me një tjetërin. Sa bashkëpëroni me bashkëshortin e juaj? Shumë, ajo është shtytë si kryesor ku unë jam sot. Dhe me thëmë pa ato, se pa miratimin e tina, nuk me në ishë kisha mujtë me bo diçka. Êshtë shtytë si im kryesor. Vendimet i... Bashk. Cilë është e iniciatori mas shumë të që ju, dhe me thëmë, vendos diçka me bo? Unë e shpri i din, pas taj aj, nëse e me ka vendimin e duhur, më nëse më përshtatet edhe mu normal, po ma shumë e ndëgjete, sepse ka vendimet më duara. A më të ndëgjone, kjo kemi e që e ndëgjone, sa sot po ndëgjone gratë burat? Ta që lirit e shprejhes e kanë keqë kuptuar shumë, si gratë edhe burrat. Mendoj që do të liria e shprejhes nuk është në të shame, ose diqka tjetur, ose në dalë në të nkonë, në për kafene, ose në ndryshme. Si cili e ko punën e vetë, familjen e vetë, do të me përshtot kohën me fmi, me familje, me gjithë shka. Mendoj që në bashkëpune me partnerin, ose me familjen, ose me gjithë kanë, për gjithë si femra, do të me përshtot kohën, kur është e përshtashme me dalë, kur është e përshtashme me familje, kur do të me dalë me familje. Nëse këtu regulohen, mrena që është smila familjes, mendoj që gjitha kanë me pas sukses. Të li është ajë që si i një martesët të sukseshme, një mardoni me raport grua burë? Me ndëgju një tjetrin, me lëshupe aty ku dohet, me shtyt një tjetrin sukseset ndryshme, nërmar rritja e fëmijëve së bashku, gjitha këto gjana. E përmendë shumë herë dhe më të një që pa... Pak lirien, a ka shumë do që liria është të e prunë nga femra? Po, liria, liri ka posë gjithmonë. Me në përmendimin tim ka posë liri gjithmonë, po vetëm varet personit që shë e përdur edhe e keq përdur të njëjtën kohë. Nëse e përdur për mirë, ajo liri ka me të egzistu gjithmonë. Nëse e keq përdur zdi sa herë ose të pronë me lirin e të prume, normal që ajo ka me ka në ndikim të keq për ty, ose për familjen, ose për rrethin, ose për shëshlin. Po e këtë përdori këtë liri? Mendoj që i po pak, mendoj që i po pak. Ka rasi, nuk muna me full thashën për gjithësi, ka edukat ndryshme, ka sjelje ndryshme, varë si rritët fëmija, si edukuat familja, në më thonë, këtë këtu ndikojnë, edhe nëse ka për femra, për shambull, që kam bo gabime, atërë në du të mi pështet, mi u dhonë kuraj, mu përmisu, ju me vazhdu në rrugën e keqe prap, mendoj që këtu gjona du të mu sistemu, mu diskutu, kështu të ndryshme. Sa kanë pështetje sot një grua? Unë më i me folë vetëm për vete, kam pështetjen maksimale. Por, në përgjësi, si që? Në përgjësi... Po, besoj që nëse bashkëpunojnë, nëse flasin me zvete, kanë me pasë në pështetjen një tjetërit. Nëse quen dhe e bojnë, diçka në krye vete, ose nuk e pysin antarin kryesor të shpis realisht, atëherë besoj që kanë me pasë edhe probleme, ose ju më spërshtatje, ose
kështu biseda tila. A mund është një mesaj gjithë femrave, grave të japësh në fund? Primore familia, edukimi familjes, fëmijëve, rritja e fëmijëve bashkë me bashkëshortin, bisedimi mes bashkëshortit dhe gruas të jetë sa më maksimale dhe i veçantë në atë pjesë, dhe shkollimi, patjetër që shkollimi. Faleminderit për juve.